Presidenti i Shqipërisë Ilir Meta ndodhet këto ditë në Washington, ku dje mori pjesë në mëngjesin e lutjeve, një aktiviteti i përvitshëm ku vinë udhëheqës politike e fetar nga gjithë bota, deputet dhe figura të tjera të shquara, dhe ku zakonisht flet edhe presidenti i Shteteve të Bashkuara. Kemi kënaqësi që zotin Meta ta kemi sot të ftuar në studio. Zoti president, mirë se erdhët. Faleminderit, është kënaqësia ime. Zoti president, gjatë këtyre ditëve që keni qenë në Washington, ka patur disa zhvillime të rëndësishme lidhur me vendin tuaj. Bashkimi Evropian bëri të ditur, siç e dini, metodologjinë e zgjerimit, duke ringjallur kështu shpresat e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut për një vendim pozitiv të shpejtë. Kancelaria Merkel përmendi mundësinë e një vendimi madje që në muajin mars. A keni edhe ju këtë pritshmëri? Ne prekosh kemi patur pritmëri mjaft pozitive, por në situatën aktuale shpresojmë që sa më shpejt arrit një kompromis për metodologjinë e re të zgjerimit që ka kërkuar Franca, apo ndoshta edhe ndonjë vend tjetër që ka qenë më kritik ndaj ecurisë së zgjerimit. Dhe po kështu është e rëndësishme ne të tregojmë në ditët edhe në javët që vijnë sa më shumë përgjegjshmëri në përmbushjen serioze të disa prej kërkesave kryesore të Bundestagut gjerman, të cilat janë të njohura dhe cilat janë kyçe për të zhbllokuar këtë proces në mënyrë pozitive për vendin ton, po edhe për Maqedoninë e Veriut. Disa nga çështjet kryesore për Shqipërinë janë lufta kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, si dhe reforma zgjedhore. Lidhur me këtë të fundit, duket se situata politike në Shqipëri është tensionuar, disi palët janë ulur në tryezë, po ndot ju marrë mendimin tuaj se ju keni qenë kundështari i ashpër i ndryshimeve të 2008-s që sollën sistemin që është sot në fuqi. Sipas jush, cili do të ishte modeli i përshtatshëm për Shqipërinë dhe çfarë preferonit ju, lista të hapura apo të mbyllura? Kjo do të ishte një përgjigje që cilës do t'i përgjigjesha me shumë, do ishte një pyetje do t'i përgjigjesha me shumë dëshirë, në rast se do të isha në pozicionin e kryetarit të një force politike, por në pozitën e presidentit të Republikës, po duhet të theksoj se çështja më e rëndësishme për Shqipërinë është sa më shpejt të kemi një reformë të përfunduar dhe sa më shpejt të kemi një rivendosje të legitimitetit të cënuar padrejtisht nga të gjithë aktorët, të gjithë institucioneve demokratike në vend. Pastaj e themelore është vullneti për zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Unë në çdo rast edhe si president do të preferoja çdo formulë e cila jep zgjedhje më të mirë për integritetin e zgjedhjeve, po edhe për të forcuar sistemin parlamentar në vend në mënyrë që deputetët të kenë një lidhje sa më të drejtë për drejtë me qytetarët. Zoti president, lufta ndaj krimit organizuar është tjetër çështje thelbësore për Shqipërinë dhe ditët e fundit qeveria ka ndërmarr nismën e re operacioni Forca e Ligjit. Si e vlerësoni ju këtë nismë të re? Padyshim që lufta kundër krimit organizuar është një kërkesë e vjetër, pra nuk është një kërkesë e re, ajo çka është e re është imperativi për të dhënë rezultate të prekshme dhe të besueshme. Mendoj se legjislacioni ka qenë i plotë në të gjitha drejtimet dhe duhet jemi mjaft kujdesshëm që të kemi në konsideratë se kjo nuk është i luftë që zhvillohet me fushata, por zhvillohet çdo ditë duke forcuar kulturën e shtetit ligjor, të respektimit të kushtetutës, të respektimit të ligjit dhe të ndëshkueshmërisë të gjithë atyre të cilët rezultojnë të implikuar jo vetëm këto fenomene, por edhe në gjithë strukturat shtetërore në mbrojtje të këtyre fenomeneve. Pra në qoftë se ju kuptova drejt, mendimi juaj është që ky akt normativ, ky ligj nuk ishte i nevojshëm? Mendimi im ishte se i gjithë legjislacioni ka qenë aty, të gjitha institucionet kanë qenë aty, askush nuk e pengon qeverinë të ngrejë task force-a në mënyrë të vazhdueshme, por kur bëhen ndërhyrje në legjislacion, ato duhet të jenë mjaft mirë menduara, mjaft transparente, të besueshme dhe të mos krijojnë kontestime apo mbivendosje të karakterit ligjor apo dhe të karakterit institucional, sepse në një plan afatgjatë këto nuk ishin shërbim forcimit të sundimit
të ligjit. Ekziston një mendim i përgjithshëm që krimi i organizuar nuk mund të marrë një shtrirje kaq të gjerë, nëse mbas tij nuk qëndron një mbrapavi politike. Deri më sot në vendin tuaj janë marrë masa reforma drejtësi, e cila po nxjerr jashtë sistemit shumë gjykatës dhe prokuror përmes vetingut. Nisma e fundit po vën si objekt të saj po godet pasuritë financiare ose të patundshme të elementëve të botës së krimit. Po ndaj politikanëve vet, e vetmi mas shtrënguese është ligji i dekriminalizimit. Pra që politikani vet të ketë kryer shkeljet e dënuar që të mos hyjë në politikë. Çfarë mund të bëhet për shkëputjen e lidhjeve të politikanëve me botën e krimit? Ajo që mund të bëhet më mirë është shembulli i gjithë politikanëve, nga presidenti i Republikës, nga kryeministri, nga kryetari i kuvendit, në respektimin e kushtetutës të ligjit, mos ndryhyrjen në çështjet e drejtësisë dhe çdo përpjekje që kërkon të apo që rrezikon të shtyjë në periferi apo të vërën të rrisni institucionet e reja të drejtësisë, të cilat janë krijuar me mjaft vështirësi dhe për fat keq në një klim të polarizuar politike, nuk i shërben forcimit as të besueshmërisë së tyre, as forcimit të shtetit ligjor, dhe në këtë drejtim të gjithë duhet të reflektojnë për të rivendosur besimin e qytetarëve tek institucionet dhe politikanët të partë. Në kuadër të reformës së drejtësisë, një nga institucionet e reja më të rëndësishme që i mungon Shqipërisë prej kohe të gjatë është pikërisht gjykata kushtetuese, dhe emërimet për anëtarët e saj kanë çuar një përplasje të rre dhe të thellë madje midis jush dhe shumicës socialiste. Kjo e fundit pritet javën e ardhshme të miratojë një ndryshim ligji për organizimin e kësaj gjykate, sipas të cilës nëse anëtari nuk thirret për të bërë betimin nga ana e presidentit, ai mund ta bëjë këtë në një formë tjetër, në formë të shkruar dhe t'ia nisë presidentit. Cili është mendimi juaj për këtë nismë? Atëherë më duhet të them se është për të ardhur keq ndërmerrë nisma të tilla, të cilat tregojnë mungesë të respektit për shtetin ligjor dhe për vetë kushtetutën që e kemi miratuar me 140 vota, përse takon institucioneve të reja të drejtësisë. Është një kokëforci e cila nuk na ndihmon të rrisim besueshmërinë brenda dhe jashtë vendit, se po zbatojmë në mënyrë të përgjegjshme reformën drejtësi, aq më tepër për institucionin më të rëndësishëm të shtetit dhe të drejtësisë në vend, që është gjykata kushtetuese. Të bësh një ligj mbi kushtetutën nuk është asgjë tjetër, por vetëm një, në rastin konkret, një përpjekje për të zhndëruar gjykatën kushtetuese në një organizatë partije dhe për të hedhur në erë besueshmërinë e gjithë sistemit të drejtësisë. Është presidenti i Republikës, edhe në pozitën e pashme si kryetari i kuvendit, për përgjegjësitë që ka patur për çështjen e krijimit të Komisionit të Rinë të Drejtësisë dhe në vazhdimsi, i cili gjithmonë ka bërë më të mirën që Shqipëria asnjë orë, asnjë ditë të mos ngelej pa gjykatë kushtetuese funksionale. Dhe në rastin e fundit, është presidenti i cili ka bërë gjitha përpjekjet për të mos e cënuar integritetin e krimit të gjykatës kushtetuese, duke kërkuar dhe Komisionit të Rinë të Drejtësi, që është vetëm një organ administrativ, në ndim të presidentit të kuvendit dhe gjykatës lartë, për zgjedhjen sipas kushtetutës anëtare të gjykatës kushtetuese, por edhe kuvendit, në mënyrë të dokumentuar, të vazhdueshme, që të respektojnë kushtetutën. Kushtetuta e ka të shkruar gërm për gërm, përveç frymës saj, radhën kushtetuese të balancuar se si veprohet në të rast dhe presidenti ka respektuar me besnikëri plot kushtetutën dhe ka kërkuar në mënyrë të dokumentuar të përsëritur bashkëpunimin e kuvendit. Është e qartë gjithë përpjekja e majorancës për të ardhur keq, për të kapur edhe këtë institucion të fundit të pakapur prej saj për qëllime afatshkurtëra politike, duke hedhur në erë gjithë besueshmërinë e këtyre proceseve reformuese. Pra pikërisht kjo çështje e gjykatës kushtetuese ka shkuar tashmë në Komisionin e Venecias. Edhe ju jeni drejtuar Komisionit të Venecias, edhe majoranca është drejtuar Parlamentit të shtetuar Komisionit të Venecias.
për interpretim për mënyrën se si bëhet zgjedhja. Por përpara se do ta bëni këtë, Komiteti Ndërkombëtar përfshir Washingtonin sugjeroi që të merrej mendimi i Venecias për këtë konflikt, për gjykatën kushtetuese. Ju në atë kohë reaguat mjaft ashpër. Çfarë ndryshoi tani që ju vet po i drejtoni Komisionit të Venecias? Së pari, përfaqësues të Washingtonit, edhe në Tiranë, edhe kudo, kanë qenë të paralajmëruar nga ana ime si president i Republikës për gjithë problematikën para se ajo të bëhej publike. Dhe kanë patur mundësinë të kontribuonin që çështja mos shkonte në përplasje. Përkundrazi, çdo institucion, përfshir presidentin, përfshir kuvendin, përfshir dhe komisionin e emërimeve në drejtësi, që është vetëm një organ administrativ, nuk është gjykatë, të bënin detyrën e tyre. Kërkesa që të pranonte edhe presidenti për të vënë në diskutim në Venecia aktet e tij ishte absurde dhe turpshme, për arsye se presidenti ka kryer me përgjegjshmëri plot atë që ka shkruar vetë Komisioni i Venecias, i cili radhën e zgjedhjes anëtare të gjykatës shtetëse e ka përcaktuar në kushtetutë. Ky është interpretimi juaj, të tjerët e deputetë ndryshe. Po, so, prandaj unë gjithmonë i referoj kushtetutës. Nuk i referoj, fal, as Washingtonit, as Bruxellit, sepse nuk mund të fshihem në veprimet e mia, sepse ato janë po edhe pala në besnikrim, fal, në besnikrim të kushtetutës. Jo, pala tjetër nuk i referohet kushtetutës. Pala tjetër vetëm thotë që kemi diskutuar me partnerët tanë, me ata unë si përdor partnerët për të justifikuar legjitimitetin e veprimeve të mia, sepse ato janë tërësisht legjitime dhe i referohen vetëm kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Pra, pse jam drejtuar në Venecias? Unë jam drejtuar në Venecias sepse parlamenti, ndoshta edhe sot, por deri ditën që unë jam drejtuar, nuk ishte publikuar as parashtrimin e kërkesës për çështjen e gjykatës kushtetuese, madje edhe pyetjet të rrodhën nga mediat, sepse nuk janë bërë publike, edhe pse është një institucion që transparencën e ka detyrim. Dhe pyetjet e parlamentit ishin vetë sugjeruese jashtë asaj që kishte ndodhur. Kështu që unë ishte detyruar, jo vetëm për të bërë të qartë Komisionit Venecias gjithë shkeljet kushtetuese dhe ligjore që ka bërë për fatë keqë kuvëndi i Shqipëris, por dhe për ta ndimuar, për të balafaquar fakte dhe të vërtetat. Dhe parashtrimi i im si president, edhe i situatës faktike, edhe gjithashtu i veprimeve të kryer nga gjithë institucionet, është publik dhe është transparent dhe është në shërbim të gjitha tyre të cilët duan të kontribuojnë që Shqipëria të bëhet i shtet serioz i zbatimit të ligjit. A keni ju besim të plot sot e Komisioni i Venecias kur të dërgoj interpretimin e vetë? Unë kam besim të plot se Presidenti i Republikës, Ilir Meta, ka respektuar me besnikri të plot, jo vetëm frymën e kushtetutës, por edhe kushtetutën e Republikës Shqipërisë gërm për gërm. Dhe këtë rast, kushtetuta është shumë e qartë në këtë drejtim. Në rast se, kuvëndi Shqipërisë, apo dhe të tjerë, qofshin edhe përfaqësues të organizatave ndërkombëtare që asistojnë reformën e drejtësi, kërkojnë përmes përfshirjes Venecias të zbusin përgjegjësinë penale të zotit Dvorani, i cili ka qenë i paralajmëruar zyrtarisht në mënyrë dokumentuar nga ana e presidentit, që të mos shkelte jo kushtetutën dhe ligjet, por as dhe vendimet e Komisionit të Emërimit të Drejtësisë që ai i ka shkelur në mënyrë tërësisht arbitrare, kjo është çështje tjetër dhe është një ogur jo i mirë për atë vullnet që ka kjo majorancë për të respektuar shtetin ligjor në vendin tonë. Megjithatë duhet të presim për përfundimin e interpretimit të Venecias dhe të ndjekim zhvillimet e mëtejshme se çfarë do bëhet. Unë padyshim që jam i duruar në të drejtim, por kjo është një kohë e humbur për Shqipërinë, siç ishte një kohë e humbur dhe vajtja çështja e denoncimit, le të themin, Venecia të presidentit për aktin e dekretit për zgjedhjet vendore, që thjesht më detyroi dhe mua si president dhe që të paraqisja opinionin tim atje. Vajtja përsëri në Venecia për një çështje absurde, sepse sipas tyre presidenti gjuaj ka shkelur ligjin, kur presidenti hetohet vetëm për shkelje të rënda të kushtetutës, nuk i bën mirë imazhit të vendit tonë në nivelin ndërkombëtar. Megjithatë, unë si president do bëj detyrën time edhe me Komisionin e Venecias. Me që ju referuat të interpretimit të Venecias për çështjen e zgjedhjeve vendore, Komisioni i Venecias e thot hapur që juaj të kaluat kompetenca të jo, absolutisht. E keni gabim, kjo ka qenë, më falë, ka qenë në raportin jo, para prak. Në raportin për fundimtar. Nuk është e vërtet. E thot. Është e pa vërtet. Unë sot ju referova për... Më vjen shumë ke, kjo është, për të falë, kjo është e para njerë, nuk existon fjalla te kalim. Po. Nuk shëtut në Republikës Shqipërisë. Nuk existon. Interpretimi Venecias. Falë për më falë e parë. E dyta, Por vendimin nuk ka qenë aq serioz sa për të çuar në shkëlqim. Jo, s'është ashtu, jo. Po, po, po. M'fal pra. Kjo është tek paraprakut.
kjo gjë u ndryshua. Përfundimtar, t'ja lexoj? Se e kam të hapur në telefon. Mund të lexoni variantin tuaj, nuk ka si problem. Jo, nuk është varianti Venecias. Unë e sqaroj më mbrapa sepse tani nuk e kam këtu me vete. Po, nuk kam asnjë shqetësim për atë gjë. Po, thotë, nëse thotë ashtu siç ka ndodhur, kjo është anglisht, po e përkthej në moment. Nëse thotë ashtu siç ka ndodhur, anulimi dhe më pas shtyrja e zgjedhjeve lokale i tekaloi kompetencat e presidentit, siç u vërtetua më parë në argumentimin që bën Venecia, asamble, parlamenti dhe komisioni i tij hetimor duhet të marrë në parasysh një sër faktorësh që çuan këtu, të cilat vënë në pikpyetje nëse ky akt ka qenë i një natyre serioze. Pra ata e thonë që nuk ka qenë i serioz për të shkaktuar, por dakor. E para që vaje shumë si është wording në anglisht. E dyta, më fal, të gjithë di mirë sepse me këtë çështje jemi marrë shumë seriozisht. Komisioni i Venecës, më fal, e para nuk ekziston kjo në ka ndryshim të madh midis paraprakut dhe përfundimtarit. Ja, ky është përfundimtar, pika 81. Po mfal, atë u sqaroj edhe më pas, sepse nuk e kam këtu. Së dyti, Komisioni i Venecias ka thënë këtë gjë. Nëse edhe nëse pretendimet e kuvendit, jo konkluzioni i Venecias, nuk ka konkluzion, pretendimet e kuvendit janë të tilla, përsëri kjo është një çështje jo serioze që hyn në sferën për të ndërmarrë një hap të tillë ndaj presidentit të Republikës. Pra ky është thelbi i Venecias. Patyshim, nuk thotë që çon që të tillë, por thotë presidenti dhe fjala tekalim kompetencash në variantin e fundit si konkluzion i Venecias nuk ekziston. Kjo ka ekzistuar në paraprakun mbas dakord të sqarojmë edhe më pas. Pika. Nuk ka asnjë shqetësim për këtë çështje dhe absolutisht që kjo është gjë pa lidhje pasi kompetenca e zgjedhjeve është kompetencë absolute dhe vetme e presidentit të Republikës që nuk e ndal me asnjë institucion tjetër. Zoti presidenti, faleminderit. Faleminderit. Faleminderit.